Në vigjilje të festës e Kurban Bajramit të shtunën në ora 19:30 minuta, në Pallatin e Kulturës, Komuna e Tetovës organizon koncert humanitar. Koncerti me këngë fetare dhe kombëtare do të jetë në përcjellje të orkestrës së Fakultetit të Arteve Ibrahim Madhi Tiranë dhe interpretim të solistëve të Shoqërisë Kulturore Artistike Xheladin Zeqiri në Tetovë. Të ardhurat e grumbulluara nga ky eveniment kulturor do të dedikohen për familjet e prekura nga vërshimet e tregushtit në komunën e Tetovës, tha jeton Pustina, dirigjent dhe përgjegjës për koncertin. Nesër, ditën e shtunë, komuna e Tetovës organizon koncertin humanitar për nder të festës së Kurban Bajramit. Ky koncert organizohet nën patronazhin e kryetares së komunës dhe të marrin pjesë orkestra e studentëve të Akademisë së Arteve Ibrahim Madhi nga Tirana dhe solistët e Shoqërisë Kulturore Xheladin Zeqiri nga Tetova. Programi do tjeti përbër nga këngë fetare, është të quajtur ilahi dhe këngë kombëtare. Do me thanë, do të japim rëndësi të veçantë elementit kombëtar dhe fetar. Misafir special i këti koncerti do tjetë artisti i madh i skenave shqiptare Mirushka Bashi dhe mendojmë që do të kalojmë një mbrëmje të cilën Tetova nuk e ka përjetuar deri tani. Hyrja është 100 denarë dhe të gjithë interesuarit të cilët me prezencën e tyre dëshirojnë të tregojnë humanitetin në vepër, biletat mund t'i blejnë në sportelin e Pallatit të Kulturës. Me tingullin e këngëve të bukura islame dhe kombëtare, të ndihmojmë bashkëqytetarët tanë në nevojë, njoftojnë nga komuna e Tetovës.